Jenë orë 9 automjeti. Bre një, s'po bjen, bre një, s'po bjen. A ka pos pizgavira, a ka pos tinka, janë këtë tinka më të moja, më të vogla, në aty ata singjirët, nuk bjen asnjë. Të jenë oficerë, oficerë të Serbisë. Po, katër janë konë, se arrej, veç kur ka kërsit, vim, të ka gjuhë, se ja mina antitenke, apo kupton? Atë Audin si letër e ka gjuhë përpjetë, ka gjuhë si në natonore, po ata veç u kry puna e tyne. A qëllimi ju është me vra shkis, se ju me. Edhe ata kanë nga tani pej shpia, kanë nga kom, që me i nxjerr, i nxjerrshin, kanë një si stërvina. E kemi një moment kur e kena vendos minën, mas si ka ronë atë. Njësia speciale e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës arrin me hinë në bunkerat e Goleshit. Edhe minat e shkive i kanë tërhjek. I kanë marrë, i kanë tërhjek, edhe i kanë prunë në zonë të në Andronicë. Bile është një fshat ku konë fshati Ticë, gjithmonë kohën e natës, kur i ka ranë natën. Edhe nitëm na që janë orë minat antitenke, të jenë kontrona, mu i me thonë 10-15 kila i ka pos një. Shkum me Elmi Ahmetin, Nexhmet Ahmetin edhe Maliq Uruqi. Hajde shkujmë, shkum në Ticë, i morëm tri mina. Tri mina të maja. Unë e hera e parë, veç Maliqi kish kryn, të kryn e ushtrin në atë kohë të Jugosllavisë para. E na ishëm pa shërbim ushtarak. I morëm atë mina edhe folëm me Ilazin, që është pej Sait Jashari morëm. Më duhet me i vendos të dikon mirë, se erë kuha që u dashke ti me vepru dhe me mu kthy mrapa. Ju mo përballë se ti i vrojshe shembull 3-4 shki, ata tu hakmershin në popullat civile. Na jena ko bre në tana format jena ko sa mund ishëm i mbrojt popullatën tonë, sa mund ishëm me kry një aksion që dohet prapë të bëjshin men se i kena pas në grosh tyne popullatën civile. Që u konë të merë lugina e të shilës, atë u konë të merë për i popullate, pa buk, pa uj, pa. Që ka najtë atra 4 muj ditë. I morëm atë mina edhe një min me Elmin, po bojmë lafën në Zhmet Ahmetin, me De Ahmetin, ku për a vendosëm sonte. Po shkuj me vendosëm edhe shku me vendosëm është lagja Deliu, është lagja Zabelaj. Në mes dy lagje është rruga që i vjen atë, rruga kryesore e fshatit. Shku me vendosëm në një dy lagjës. Shkit ishin të vendosura në përshpijat kalta ku janë konë, që janë konë me plloqa, se krejt janë konë të shkatrune. Të kalta, diqta, janë konë krejt, po ata u vendoshin, u ikshin pej natës, nuk bëjshin punte, po të ik pej natës për mes me ro natë, i mshefshin me tinka, me krejt në për arra, edhe u vendoshin në për shpia, ku janë konë të pa bune me remet, veç me plloqa. Janë konë lagjen Aliu, Deliu, Zabelaj, të na lagjen Ahmeti, tre katër vena, lagjen Rukulli, lagjen Hakulli, Dërguti, këtë janë konë të vendosën në për rënujat shpijave, që u mshefshin për natës. Edhe na vendosëm me quat min, me shtin mes lagjës Deliu edhe Zabelaj. Shkum, po me përvojë, pa përvojë në ko, po dikun ja këshum pas qillu shumë mirë. Unë e mura i dushk me viti, që të dushk, rrem dushk. Edhe tash na vyke një kazëm, se ish rruga Zhavër. E në Zhavër, ti nuk më ishe mi qel, se Zhavëri i shkilën. E gjetëm një kozëm të një shpi, se që Raslani është. E morëm atë i kozëm, edhe shkum të pusht. Një Ahmet Zabelin e takum rrugës, edhe ai tha po vime, okej, hajde, veç do të, ishë si dhe mas, nota u konë. Si u terru, na pritëm në atë moment, në atë venin ku kena pos pikën, edhe shkum, ata dy, Mehdia dhe, edhe Ahmet Zabeli kanë ru dy anët, unë e Nexhmet Ahmeti, Lemi Ahmeti, kena marrë, kena qelë atë grup. Ne dina qysh e kena qelë, me thika, me kazëm, për, për mos me mujtë me bo zhurmë, se ishin shkit të vendosën ofër. U dashke kazmën me marrë me pështjellë me i harrën, që mos me cakat shumë. E qelëm, kur e qelëm, e, i ka pos mina, tre kapculla. Kështu, për mi lëshu, po na e kthymë beth prapë. Që ka të nrydhet mina, që me, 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 me nrydh, apo, apo din edhe me, me aktivizu. E vendosëm, e mlu me zall, i marr atë dushk me veti, atë atë bëjshin ai gara, ata djemt ma bëjshin qa po të vinë ki rrem i dushkit, tash hajtë se i, i dhe i fshina komt, ka kena shkil në aset, për mos mu vrejt, Që ka lëvizje aty, ka shkil dikush. Ne i strit jena çu me Elmi Ahmetin, se kishim kurreshtjen, çka po bjen? Kush po bjen? Aty lëvizje s'ka pos, as civilve tunë, as të ushtarëve tunë, po veç të forcave serbe. Janë ardhë në automjete. Bre njo, s'po bjen, bre njo, s'po bjen. A ka pos pizgavera, a ka pos tinka, janë konë tinka më të moja, më të vogla, në aty ata singjirët, nuk bjen asnjë. Erni i kishin marrë një Audi 80 që kom, s'e harroj kurrë, aja u konë sigurisht e shqiptarëve, që e kanë marrë, e kanë gjetë dikun edhe u endshin me to. Janë ardhë në lagjen Deliu me atë Audi, Ku janë shku nalt atje, i kanë zbrit ne gjithmonë t'i përcjell me dyrby. Po edhe e vest, e dikan e vetëm ato çka do me thonë kur zbritën ata pej pej atij asoj Audie, ishin kon me kësi rrypa të bardhë. E, normal, me teshat të ushtrisë, amo rrypat e bardhë, kështu edhe e vetëm dikan ato që ka kry shërbim ushtarak, çka unë që kja, krejt oficirë, tha jenë, tha. Ta jenë oficerë. Oficerë të Serbisë. Po, katër jenë konë, s'e harroj. Erdhe u shku aty në lagjen Deliu, i ka përcjellë në lagjen Aliu, u lëshu te poshtë, nuk u ranë minë, o në lagjen Zabeli, o në lagjen Ahmeti, ku janë konë të vendosën në shpinë e Tajlajt, Brahimit. Aty nëpër tem u konë një, një, një tengë, një rarë, Se i përcjellshëm, çdo hap, çdo lëvizje i përcjellshëm na, çka po, çka po bojnë. U shku te lagja Rukollëve, ka u kthy, veç kur ka kërsit, vim, vim, te ka gju, se ja mina antitenke, apo kupton? Atë Audin si, si letër e ka gju përpjetë, ka gju si në atë nore, po ata veç, ata veç u kry puna e tyne. A qëllimi jonë ish me, me vra, me vra shkis, se ju me, edhe ata kanë nga tani pej, pej shpia, kanë nga kom, që me i nxjerr, i nxjerrshin, kanë një, kanë një si stërvina. Po qëllimi jonë ish, sa ma shumë me, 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 me i pësu humbje. Po ma, ma deshe mi po. Ma deshe me po të shku në ajrë.